zot një mana. I gjithdishëm vetë zotë jashtë. Nëse mërë me rëvën e gjithdishmet, ti ndash për politikë, ti ndash për ekonomi, ti ndash për psikologi, ti ndash për sociologi, ti ndash për mjekësi. Gjda dhe ma, që të shoftuja të, o nevesh dhe të me ndru kanal dhe se blerimi ndash edhe për sport të komentar sotë të një lojë. Për fe, këj po nga kalëzat. Kjo është në zanë. Blerimi për fe është në zanë. Gj